Il proces adesso è arrivato. 13 persone u arrestuan mëngjesin e së mërkurës nga policia italiane në kuadër të operacionit Coast to Coast me akuzën e trafikut të lëndëve narkotike nga Shqipëria drejt Italisë. Personat e arrestuar banojnë në komunat e Manfredonias, Barletës, San Severos, Çerinjolës dhe Monte Sant'Angelos. Policia italiane informon se ky operacion është koordinuar nga drejtoria e antimafias në prokurorinë e Barit në bashkëpunim me atë të Foxhas. Gjatë paraditës së mërkurës pritet zhvillohet një konferencë shtypi që do të zbardhë detajet e operacionit.